Bon kufoma me të. Me që të bësa, po, nale, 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 se si. Ja pa ta dhonë babës tem busin, se tha, ko me shku shpejt me marrë diçka, unë isha i lirë, thash, po merre busin, shko krye. Tu shku ai me marrë diçka, e ka pa një shok kësa të rrugës, tha ka e ka shkon, që të gjysë, si që kena shka, anë hajde, hyp se çaj dhe aty. Ai shoki i moshun, edhe se baba, hypën kerr, tu shku, ky kombi ku e more, tha e është i djalit për punë, ka, po a, çfarë pune ban, ban, tha, ban kufoma me të. Me që të bësa, po, nale, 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 se, ti ka hini frikë, tha, more sogali, je, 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 nale me njerë, që atë në rrugë, tha, dulë, se qash që i ka hi tuta, edhe, edhe, ama, po tham, unë, jam mësu tash. Valon, po më intereson, në momentin që vendose me punu këtë punë, familja se pritën, përkrahën këtë drejtim? Po, më kam përkrah, nëse tash prindi, ne thoshin, as ka punë tjetër me bo, ama ata kanë, ose familja jam e din se kur t'i kap në një sen, si punë, si sport, si çdo sen, kur t'i kap në një sen, e bëjnë ja 100% ja heq. Edhe, unë tek e fundit thash që unë vetë e kum pas se keqen këtë punë ka.